Profesori Amerikanë Eduard Joseph i cili është njohë si mirë i zhvillimeve në Balkan parë qikon të razira në rajon nëse Donald Trump rikthejet në shtëfin e si president. Nëse kjo është pyë e tja, që do të ndodhë nëse forcat e shteteve të bashkuar atë Amerikës do të zvogloheshin, ky do të ishte një lajmë shumë i kejë, sepse vetëm bëja nuk është aftë të ruaj pache në rajon. Me gjithë atë, bëja po e cënë më mirë, por ende nuk merët ajse rëzisht nga shtetet e bashkuar atë Amerikës. Shembujt kryesor janë si në Bosnjë-Hercegovinë, shtu edhe në Kosovë, ku të gjithë e shojnë shëbëan si udhese, ka thëna i, duke shtuar se bë ea është përgjese për problemin e kryuar në Balkan.